nga Zoti Fuga, por edhe nga zonja Kokona. Dhe me që ra nuk keni bërë prezantim të zonjës, se më shkruajnë, se me që u shqetsua dhe Zoti Fuga, pëse kësha të vlajnë, shkruajnë gazetarët për pozicionin dhe emërimin e zonjës si po fliste. Dhe kjo duhet ishte një prezantim do shta, që ata ta dinin, por kjo thjesht për, për U bëjë në fillim prezentim. Po, po, kur foli zonja, më shkruan në gazetarët si quet, se u shqecuan për këtë piesë. Uh, atere, uh, zote fuga, ju thatë një dhe propaganda ka egzistuar, do egzistoj, edhe pavarësisht se... këta. Por, ka egzistuar the për para, ose të ju të njëna keni e, e, akuzuar, a? Shfolur, tërse keni folur, Por, e ndryshimi math është që ju tani e keni institucionalizuar propagandën në një agjensi që e paguan me taksa tona. Uh, së dyti, flisni për një model gjerman. E disa gjëra e sa ligje kemi marrë ne nga Gjermania, nga Italia, nga bashkimi Europian, sepse na duhet edhe të përafrojnë maki komunitër, e në fundi kemi bërë alla shqiptarëshën, Pra, modeli Gjerman nuk e përja qasjen alla shqiptare edhe të agjensis, edhe të mënyrës se si funksionon ajo, dhe të qëllimeve që ka jo. Sepse po ta keni parë, unë e o përmënda, erë të vëja zëvëndsohet me këtë agjensin. Së treti, për të mos i marrë ko, urderë? Jo, nuk thash shumë. Së treti, Uh, dy nga ajo që tha zona Kokona, 2 miliard e 68 milion lek dhe në vizoj 2 miliard e 68 milion lek për agjensin e medias dhe të informimit për Ministrin e Propagandës. 2 miliard e 68 milion lek bugjeti për agjensin e medjas dhe të informimit pra për ministrin e propagandës. Dhe kur ne kërkojmë punojësit, zonja uh, drejtore, zëvënd sekretare e përgjishme e këshillit të ministrave, ne nuk përkërkojmë një sekret shtetëror, po kërkojmë punojësit e shtetit, në qoftë se dhe unë do t'ja u sjele edhe me shkresë, pa tjetër dhe të argumentuar. Qofë se qeveria juaj do ishte kaj sensitive për dënat personale, nuk do t'ishte sistemi patronajistve dhe dënat personale të njerëzve të ishin malë publik. Kërkojmë, nuk kërkojmë asaj dit e këtyre njerëzve, asin gjë emër, bi emër. Dhe shumë e thjeshtë, Për ta ditur në fund të ditës, epse zoti fuga e shmangua të përgjigje në Facebook-ut, dhe mirë bërdi se është në tagrin e ti që edhe ta shmangi. Për ta ditur të pakën kur futen me emërin e tyre personal, ta din se kush përna komenton, që po paguet nga taksa tona për të sharë, apo për të linquar, opozitën. Ka që thjeshtë, shumë e thjeshtë. Nuk është se po kërkojmë ndonjë gjë të madhe. Megjithatë, do t'ja u sjellni institucionale për të kuptuar se me që e paguajmë me taksat tona, të dim edhe kë paguajmë me taksat tona, me parat tona. Se në fund ditë janë punojnë së nuk është një agjenci okulte që duhet të ketë emrat sekret që ti dini ju se cënohen të, të dhënat personale. Se këtu i dëgjoj. Nga ana tjetër ju that edhe e mbështet atë që kisha thënë dhe unë që uh, zëdhënësat dhe uh, në rrasin e qeverive të koalicionis që që u pyta do t'jenë në kontrol dhe në monopolizim të një linje të krye ministrit se qëfar duhet të thonë dhe si duhet të thonë, sepse ndryshe ndikojnë nga vetë ministra që kam për të që t'jemë rojnë. Tani, një zëdhënësi, zëdhënësi unë... <të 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 sepse zëdhënësi zë dhënësi, se dhe si, dhe si, unë kam edhe tag, zë, zë, nuk ka limit koha, se jemi dhe bashkë në grupin e fmime dhe kam dhe një pyët e tjetër për këtë gjë, nuk ka limit koha, fatë mirësisht. Tani, bëmeni një vendim majorance, vini, vini me, tani të ambaroj unë se ju ma zjasni më shumë dhe e vërtetuat atë që unë thash, në fakt. Që kjo gjë bën monopolizim dhe kontrol që asë i minisër mos i dalin nga linja e tiramës. Këta nuk kanë kohë normale, se këta e marrin vesh kur i e dhe kur i që mëron në aty live në televizore, nuk është se kanë këllë që ti janë kohë e ramës dhe thonë përdo se jam unë ministri këtu dhe vendosë unë kur do dalë dhe si do dalë dhe kush është linja ime. Dhe sigurisht që ju ma pranua të gjë dhe bëtë shumë mirë është të një kursa në ata, unë po në në emër të qytetarëve për të marrë një informacion sa më të decentralizuar. Së katërti, këte kam pyetje për Zotin Fuga dhe të kërkojnë djenë që nuk e bëra për para, sepse nga shënimet e shumëta më ka kaluar. Para pak ditë është Zotin Fuga ishte Kongresi Parti Socialiste. Edhe në këtë kongres kishte panele të caktuara me ministret. Ku ministret që faqni në dire tjerë propagandën e tyre. Ta duke qënë se agjensia është për për aktivitetin e ministrave në publik. A ka organizuar këto panele agjensia për media dhe informimin, me qënë se bëhet fjalë për punën e qeverisë, për performancën e ministrave, si ministra flistin atje, për gjërat që do bënin si ministra flistin atje, dhe kajtë disha, una e ka organizuar përse për qështjet par asli të bëjt transparent partia socialiste pjesën e kongresit të, të partijis përsa i përket qështjes si ju e ngriti dhe zoti uh, Petro dhe e tha dhe ju, edukimit qytetar tani, vetëm ju lutën këtu në komision, pa në media bënë në qëfardoni, mos në të regoni uh, prallat bukura me fmit lumtur që vinë edhe shikojnë gjatë gjedin që punon, atje që lozë me top edhe që ka të koshin e, e basketbolit e pikturon e tjetje. Edukimi qytetarë është lëndë në kurikulat e është qytetaria, në kurikula e shkollës. Vizitat në përinstitucione, institucion zonë kanë qënë edhe janë pjesë e aktivitetit dhe që bënë Ministre Arsimit. Unë dhe zonë atë jemi në kryetarët grupit të fëmive dhe një nga gjërat që ne prezentojmë dhe bënë janë vizitat që ato do të bëjnë në kuvënë, në seancën plenare, tjerë, tjerë. Kanë që veri dhe në zëndësve, pra nuk e siguron në agjensia... Po, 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 po të themë zonë, që Mos na bëni sikur këtu tani nuk ka ekzistuar asnjë gjë dhe krijuat një unë një, një agjenci që do të siguroni ju edukimin qytetar se nuk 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 e nuk e besoj dot un tani mund të ketë njerëz që si, si dinë dhe mund të besojnë, po flas për njerëz që e dinë se çfarë ka ndodhur dhe se çfarë ndodh në në këtë vend. Kështu që mundësisht atë teknikën legislative që keni vënë aty ndoshta edhe për të fshehur këto 2 miliardë e 2 e 68 milion lekë që harxhoni, që thuash ja po sigurojmë edukim qytetar, ndryshojeni atë se thjesht bëni çesharak nuk është se tregon ndonjë. Dhe e fundit, besoj e fundit fare nëse nuk do ket komente që mund të më sjellin përsëri në vëmendje, zoti Fuga kam një kërkesë. Misore duke qënë se ndjek me vëmëndje fjallime të ministrave të tjetë e përshka këtë të punës. A ka mundësi të ja u ndryshosh këto talking points, se i kanë ngell të njëta dhe nuk i kanë ndryshuar dhe unë sot mund të japë garanci të që mund të dajtë të bëjë një fjalim me gjitha pikat që keni bërë ju, jo lufta, jo e papritura, jo rusia, se vendosim në qmimi një tërmeti pandemia, qeveria më e mirë bashkë qeverisja qytetarë, ndryshoja një që të shikojm ose lërë njëherë çfarë do thonë vetë, që të shikojm dhe ne çfarë din të thonë ata ministrat pa i vënë u pikat e e diskutimit. Këtë kisha, faleminderit. Faleminderit zonja Zhupa, ë për rastot fundit sepse nuk besoj se duan shtrënguar ministrat çfarë të thonë